Shok është libri më i ri i autorit Shkodran Akustin Gjinaj, që u përrua ditën e jetë në Bibliotekën Kombëtare të Kosovës. Musa Kame, recensent i librit, foli për përmbajtjen, temat, stilin e të cilin ka shkruar autori. A i tha se me të përfunduar dorë shkrimin e Gjinajt ka ndjenjë një kënaqësi të madhe nga eleganca dhe klasi i të shkruarit të librit. Në fjalën e tij, autori i librit Akustin Gjinaj tha se ajo çka ka dashur të thotë ai është shkruar në libër dhe se mbetet lexuesit ta vlerësojë. Lexoj atë çka ka thënë vet autori. Por ai nuk la pa falëndëruar miqt, lexuesit e të gjithë dashamirët e veprës së tij që e nderuan me pjesëmarrje. Libri i përruar Shok është i ndarë në 8 kapituj. Të kesh lindur në Shkodër, të rritesh në ushtri aviacion, Burra, ku përshkruan jetë e histori burrash e njerëzish të ndryshëm nga jeta shqiptare. Shok, që është një pasqyrim realist i përpjekjeve sakrificave të mëdha të shumë individëve që punuan e jetuan në Shqipëri sipas njohjeve të autorit. Në ministrin hije rënd. Tregon vitet kur ai punoi dhe njohu nga afër strukturat e organizmit të shtetit e qeverisjes që ishin mjaft ndryshe nga sa e dinte ai qeverisjen dhe shtetin. Zhgënjime që trajton problematika e fate të ngjashme në të gjitha treva shqiptare, ku tregohet se si janë njerëzit e kur përballen me iluzione të mëdha që vijnë nga mosbesimi te politika dhe sisteme shoqërore, zhgënjimet prej të cilëve janë shkatërruese. Dashuria, gratë, ushtria, jeta. Ka një përfshirje të gjerë ngjarjesh, episodesh e rrethanash, që nga koncepti për gruan, nderin, dashurinë e legjendave të veriut, deri te gratë e ushtarakëve, të atyre që ranë si dëshmor të atdhejut. Jeta është një udhtim. Ndalesat më të mira janë njerëzit e veçantë. Me këtë citat, autori e bën rihapjen në faqet e para të librit për t'i dëshiruar mirëseardhje faktikisht lexuesit vet. E kur flasim për ndalesat edhe njerëzit e veçantë, Biblioteka Kombëtare e Kosovës ka nderin kënaqësin që i ka hapur dyert promovimit të librit Shok të autorit shumë të veçantë si që është Akustin Gjinaj. Nderi dhe knaqësia është e jona që para juve të pranishëm të prezentojmë librin Shok, i cili është një libër i ndarë në 8 kapitull, dhe si cili kapitull e sjell atë veçantinë vetë në bazë të tregimeve të autorit. Kapitulli i parë është emruar të kesh lindur në Shkodër. Aty flitet shkurtimisht për historinë e Shqipërisë, veriut të saj, por sidomos të Shkodrës. Kapitulli flet për malësorin, fizikun e tij, virtytet e malësorit, guximin, trimrin, forcën e mirësinë e tij, luftuarin e paendur dhe heroizma dhe këngët e bukura të dhurura prej tyre. Kapitulli i dytë është rritesh në ushtri dhe aviacion, një kapitull shumë i rëndësishëm që ngërthen në vete tregime të shumta. Flitet për kohën kur ai ka filluar jetën e punën në ushtri, në aviacion, ku është kalitur e formuar e është formuar dashuria për punën, sinqeriteti, vështirësitë, sakrificat dhe dashuria për shokun. Kapitulli i tretë është quajtur Burra. Përshkruhet jetë e histori burrash e njerëzish të ndryshëm nga jeta shqiptare. Si pas autorit, shqiptarët janë njerëz besnik që betimi, fjala e dhënë dhe besa e lidhja me fjallë janë cilësi natyrale të shqiptarit që pasqyrojnë në jetën e shumë personazheve. Kapitulli i katër është quajtur Shok. Është një pasqyrim realist i përpjekjeve e sakrificave të mëdha të shumë individëve që punuan e jetuan në Shqipëri sipas njohjeve të autorit. Kapitulli 5, po ashtu shumë i rëndësishëm, është titulluar në Ministrin hije rënd. Tregon vitet kur ai ka punuar dhe njohur nga afër strukturat të organizimit të shtetit e qeverisjes që ishin mjaft ndryshe nga sa e dinte ai qeverisja dhe shteti. Kapitulli 6, një ndër kapitull më të rëndësishëm të librit, i cili meriton po ashtu një trajtim më të gjatë për ta diskutuar, është titulluar Shkënjime. Sipas autorit, është kapitulli më interesant në këndvështrimin e tij. Është një kapitull mbar shqiptar. Nëse mund t'ua quaj kështu, thot autori, nisën nga problematika e fatit të ngjashme të gjitha trevave shqiptare, ku tregohet se si janë njerëzit e kur përballen me iluzione të mëdha që vinë nga mosbesimi te politika dhe sistemet shoqërore. Autori thot, një vend të veçantë në këtë kapitull zëdhe Preshiva jo, lugina e Preshivës me halet dhe problemet e saja. Shkrimi autorit vuajti se hapi Universitetin Shqip në Preshiv, është me të vërtit veçantë dhe me një simbolik të spikatur.
Autori ka njoje një të pakt për luginën e Preshezës, ku ai ka qenë fillimisht i ftuar si redaktor i librit Gjeopolitika Elektorale të Shpëtimcamit e më pas si redaktor i librit Preshevë, Dituria Liria të Gaznevarit. Fillimisht ai ka qenë vizitor i auditorëve të Universitetit Ndërkombëtar të Strugës Dega në Preshevë, ku i ka njohur nga afër njerëzit e këtij universiteti, pedagog, student si dhe mjedisin. Autori ndër tjera shkruan se Gazmend Arifi, jurist me profesion, nuk është vetëm një shqiptar i arsimuar, por edhe një evropian modern, që dëshiron të shohë për të tashmës, duke synuar të bashkojë në bashkëjetesë në mënyrë solide edhe shqiptarin autokton e realist, por edhe evropianin integrues. Në këtë kapitull mund ta gjejmë vazhdimsinë apo detajet e një historie të gjatë të Universitetit të Strugës, histori që tashmë më shumë sa përmish e kemi të njohë. Edhe kapitulli 7, paka shumë e interesanti, dashuria gratë, ushtria dhe jeta, po e deni këtë qamë dhe të në pas, faktikirë, dashuria gratë, ushtria dhe jeta, është prej tjeta e tanë e qëtë njëri, edhe kapitulli 8, skica, shumime dhe urtime. Po e ripotencoj, privilegji është i organizatorve që në Prishtinë po e sjellin për urimin e librit shumë të autorit shumë të veçantë Agustin Gjinaj. Po japim fjallën organizatorit, zotri, se të i përpiseni. Fjalla të Zonja dhe zotrinë, të nderuar dhe shumë të respektuar adhurues të fjallës së shkruar artistike. Kemi knaqësinë që në emër të bashkësisë kulturore, shqiptare, perspektiva nga Lugina e Preshevës, e cila merret me zhvillimin e rrugtarive kulturore, arsimore, si dhe rrugtarive të tjera pothuajse informative, ju përshëndesim për pjesëmarrje në prurimin e librit me esej, skica dhe portrete shok të autorit nga Shkodra, Agustin Gjinaj. Ky libër me esej, skica dhe portrete me titull simbolik Shok është një vepër që ka lënë për masat e një libri biografik, i cili sjell një mal me kujtime për Shokët e idealit për aq sa vite sa shërbeu në ushtrinë e aviacionit. Pena e një shkrimtari ushtarak, edhe atë i forcave ajrore shqiptare, Agustin Gjinaj, sjell para lexuesve një libër plot me ngjarje ndolli që vijnë nga shkolla ushtarake e Fluturimit. Autori i librit, Agustin Gjinaj, një pjesëtar i denj i forcave ajrore shqiptare, ka përshkruar me pasion dhe vështirësi gjurmët e një veprimtarie jetësore përmes esejeve, skicave dhe portreteve, të përmbledhura në 8 kapituj, prej nga të cilëve janë të radhitura 68 rrëfime interesante. Prej nga këtyre kapitujve është edhe ai i 6-ti me titull Zhgënime, huajti se hapi Universitetin Shqip në Preshev, personazhi i të cilit është i pranishëm në këtë prurim të ligë. Për këto dhe shkrimi interesante dhe pak të njohura për publikun tonë, Bashkësia Kulturore Shqiptare nga Lugina e Preshevës u motivua të bëj organizimin e prurimit të librit Shokët të autorit Agustin Gjinaj, për të cilin në detaje dhe të flasë recenzenti i librit. Autorit i dëshirojmë suksese në botimin e librave të tjerë, ndërsa lexuesve fat që kanë nëtuar të tyre një librë së ke me vlerat e larta letrare dhe publicistike. Ju falemderit për momentin. Faleminderit zotri Sedaj, është e vërtet lecusi ka një libër shumë të mrekullueshëm në fushën e publicistikës që mund të pasoj për gjeneratat e ardhshme, edhe me të vërtet kemi që ka të lecojmë ne gjeneratat e rian. Me Agustinin është i njohur në shkollën e aviacionit që kur ishin 18 vjeqarë. Sot, pas 51 vjetë shëqëri, i gjenë të ullur bashkë në Prishtinë për të apërruar librin e Shokët të ti, bashkëpunëtorit të ti, është recenzenti i librit zotri Musa Kame. Kush ma mirë se jo mundet me na folë, se qka ka në përmbajti librit, qka ka problematikë, cila është problematika që trajton librin e stilin që me autorin asë jasë në kërë. Fjallë akë një, të të kamë. Në të dhe të dhe unë e Musaj, një shpilot i Forsa Vajrore Shqiptare, nga vitin 1978 dhe në vitin 2010. Duke figuar me aviacionin në Ftarak, për 24 vjetë, dhe për 16 vjetë në aviacionin civil si kapitena njërë. Të më ndjeni, po përja u therë më hapur,
se nuk jam njeru i letrave dhe ato të mire kumëzime të të meni në qështë të përshë. Por, duke fjallë rast një Agustini, i fjetë për punë dhe jetën e aviacionit, në bërë i të fundin të qaj e lektore. Film mas të të Kosovës, jam unë në aerodromin e Prishtinës dhe i kompanija Eroen, ka mërë shqiptar, dhe ishe hera e parë një shkela në tokën e Kosovës. Gjithë personeli i aerodromit, ma priti, si që ishën gjithë, dhe shikojnë në shkëtyre një shkëtim dhe një rëzë shprese. Vite aty ishe dhe prezenca e kushtarën e Rusë të komën, në aerodromit, mas të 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 por i edukuar me atë dashurin, them që jam nga Prishtina, nga Mirë Provinca dhe nga Preshevë dhe nga një Shqipëria. Historia djaku dhe gjua nga Bashkon, bile dhe imat ka tjetë pjesnari i brigade e partizane dhe ka luftuar dhe në Mishegrad. Por gjithë jetë e ti të rëgohë dhe histori nga këtë periud. Nuk duhet të bëjë politikë, por them se edhe Libri Agustinit i shqyrën qdo shqiptarit. Jo vetëm për të bërë Shqiponjen me duar apo për turu Ramurin, po për të afrojnë më shumë e njërë të tjetë, të tjetë në ndërshëm, dhe të duhet më shumë dhe duhet të në gjithë mund të bashkuar. Them se arsimimi dhe ruajtja e gjuhës Shqipe është pasurinë me madhe komiton. Si dialektet krajnore, por në veçati, duha standarde, e cila do tjetë kushtetuta për gjithë intelektuarët, se mos për zhjumëtarët e shtetit. Kur përfundova së lezori do shkrymin Agustinit, Ndjeva një kënaqësi të madhe nga eleganca dhe klasi dhe shkruar të librit. Renditje e kapitujve është kombinimi brillant midis historisë dhe letërsisë, midis faktit dhe imaginatës, midis realës dhe fantazisë, duke dhe një panoramë me panelata për mjeshtri të duke të thjeshta, por pak njerëzit për e te në fjallinë. Libri është kërti veçantë në përmbajtje problematikë, formën, stilin e të shkruarit. A i lecojt me një frymë, sepse gjua e përdorë është elegante, me figura letrarët të shëtjuara dhe tekste këngë dhe poezi nga më pikante dhe prerave shqiptare. Informacion historik është mjaft, i gjerë dhe të shërbej për të mosumë nga kujtesa a e pjesë e njerëzve t'i ka shkore të libër dhe në njerët edhe në 50 ashtë. Është harmonik e shkrija që ka bërë Agustini për një shëtjërisë shqiptare dhe ushtërisë. Midis ushtarakur dhe familjes, midis radjeve, midis krajinave, midis moshave, gje që e bërë këtë libër, këtë vërtëtsi, sinjeritet, thjeshtësi, dignitet, dashuri, më të madhe për njeriu dhe për anëtheun. Libri ka dhe shumë trimëri, po pa të cilën nuk thuhet dot e vërteta. Autori e ka shikuar shoqërinë shqiptare nga gjitha anët dhe nga gjithë dimensionet. Në qendër të shkrimeve të tij janë shokët, miqt, brenda dhe jashtë Shqipërisë. Ata janë skicuar në vektori të ndryshme në punën e familje, por kujton ndjen se ngjarjet janë përshkruar me vërtetësi, ashtu siç ka ndjerë çdo kush në situata të bukura apo ngjarje të rënda që nuk munduan në jetën tonë. Agustini futet thellë edhe në psikologjinë e ndjenjave të njerëzve, duke nxjerrë të pavë vetit më të larta, por dhe me humor shpjegon ndonjë vesë ahuq që ka universitet njerëzor, duke i bërë ngjarje të reale. Kjo i ka dhe larmi shkrimit, njërë, lëngjetësor, humor, prishtim, rime dhe gëzim. Kjo i për për mua majtë dashori dhe më shori është një vepër, është një kujtes për faktët se sa shqiptarët më dhejnë ka më të hymë në tida të orë dhe ti. Të cilët, me dashori dhe sakrifizat dhe tyre, duhet të ecim kundra botelit kohës, korupcionet të veseve tjera, po në fakt, janë njerëzit i martin tharnin e idealizmi, që me sakrifizat e pasojnë pasoja që kanë patër si një vit, kanë dëmtuar jetën e qëtë të familjën dhe tyre, por dhe me punën dhe pepër në tyre. Ashtu si e lidhën si të mëdhej, në në tërit e shpresë që ta. Duke lezoj libën për jesi, por dhe kapitull të zhgënjurë në misa ti, të nësusi është dërë, të mund të konstatoj sa njësini, të shëpjurën fakti, se troja shqiptare ka shumë një individ me vlerë morale, me tje dhe kultur një gjerë. Me tremërit të sakrifikatur e me shpirt të madhë, njerës të cilët kanë sakrifikuar për vendet dhe komën. Por, përpjekjet e tyre, si në mos të momentet të caktuar, nuk kanë arritur të jetë sukseshme në mas dhe duhur, nuk janë presuar si duhur nga qyteria. Edhe ushtarakët mund të ndjenjë librin si shumë të rapët të tyre, me përpjekje që ata
kam bërë për konsolidimin e shtetit shqiptar. Faktër se vetëm në aviacionin ushtarak shqiptar më shumë se 40 individ kanë lënë jetën e tyre në kryet e tyre, duke treguar se si i shërbet Atheut. Atheut në nderje të dinjitet pa llogaritur as sakrificën më sublime, dhënien e jetës. Libri nuk merr përsipër të bëjë historikun e Shqipërisë, as të aviacionit të ushtrisë, të aviacionit shqiptar, ushtarak. Por përmjet djarëve dhe historive që të regohen të libër, çdo njeri mund të shohë diçka nga jeta e tij, edhe nga Shqipëria e tij, por edhe nga vetë jeta e përpjekjeve dhe shumë tjerëve që e duam të vëmë. Vend të veçantë këtë libër ka dhe gratë oficiale, si të njësë përgjëmë. Libri është një dhurat e smuar, e arru në kone dur, që një epilog i vazhdisht, i vazhdisht, për pjestar e arru së aviacionit për tharak. Një moment të autori i ngre ushtrisë dhe tjitë atyre që kanë bidhë vjetën e te. Në mënyrë të veçantë dhe atyre që kanë dhe vjetën. Librat me elemente autobiografik kanë problem besueshmëri, nga që autorët kanë tendencën të jenë hileqar, nuk i tregojnë realisht situatat për të cilat shkruajnë ose i zbukurojnë ato. Unë besoj të jemi treguar i sinqert në ato që kanë shkruar. Pa dashur t'i bëj biografin asnjë njeriu, kam tentuar të kap çaste apo takika nga jeta e disa prej miqve, shokve, të fotografoj apo të filmoj ndonjë sekuencë të shkurtër nga jeta e tyre, duke shpresuar se kështu kam folur për shumë të tjerë të ngjashëm. Shok është një pirë këshënimesh për çdo pjesë jete, ngjarje a zhvillime në jetën e Shqipërisë, të familjes, të njohurve e kontakteve të ndryshme. Diku kam shënuar edhe ndonjë copë historie për treva të ndryshme, për mënyrën e rritjes, edukimit, arsimimit, punës e tjera. Pasi ato së bashku përbëjnë një lloj këmbështrimi të jetës, disa prej të cilave jam munduar t'i paraqes. Kur drejtoja revistën Forcat Ajrore, një revistë veçantë dhe mjaft rëhice, sa po dilte ajo nga botimi, nxitoja të organizoja shpërndarjen e saj në dikasteri. Dytre drejtuesve kryesor në Forcat Ajrore ju aqonin dorazi natyrisht dhe për të marrë ndonjë mendim apo pse jo edhe ndonjë kompliment pas votimit. Në një nga rastet, zonja që shkoi t'i çonte revistën njërit prej tyre u kthye mërzitur. Më pyeti shef nëse ka në këtë numër ndonjë gjë të shkruar për atë personalisht. Dhe kur i thash që nuk ka ndonjë shkrim të tillë, atëherë më tha, po çfarë dua revistën pastaj? Është një pjesë e librit, shok, në një autori Gjinaj. Zakonisht për promovimet librave, nga rara asë me i moderuan, për pjesëmarrësit e rinj, studiusit e rinj, autorit i lexon një pjesë shkurtë e biografisë. Unë po mendoj që shumica prenjeve këto e kemi tjarë biografinë e Atëstin Gjinaj, edhe meritojnë të artikiti shumë të veçanë. Me gjitha të për përmledi në shumë pika që putra. Gazetari, publicisti, studiusi Agustin Gjinaj është autor i 11 veprave librave, redaktor i 10 rabotimeve dhe i mbi 2000 artikujve në gazeta e revistat të ndryshme në Shqipëri dhe jashtë sa. A i ka botuar në gazetat Republika, Zëri Popullit, Ushtria, Mbrojtja, Gazeta Shqiptare, Telegrafi, Dita, Koha Jon, Sot, Standard dhe shumë gazetat të tjera. A i ka lindur në qytetin e Shkodrës, ku edhe ka kryer shkollën 7 vjeçari. Më pas a i ka studiuar shkollën ushtarake Skënderbej në Tiranë, ku me uniformën ushtarake ka mbaruar edhe Politeknikumin 7 nëntori. A i punoi shumë vite në regjimentin e Rinasit në Tiranë dhe më pas në një nga bazat më të mëdha në Ballkan në atë të gjatërit ku pati poste drejtuese. Pas vitit 2010 a i punoi në shtëpinë botuese Mësonitoria, si drejtori i botimeve periodike e njëkohësisht drejtoi edhe botimin e revistës Vatra. Autori është autori shumë botimeve të cilat kanë patur si objekt problem të sigurisë kombëtare. Dar ka dalë erdhi koha me o dhënë fjallën njëve. Normalisht pas recenzimit është shumë e pështirë në përvojnë një. Po, gjithësësi më dukoj të ju që para dashamive të fjallës në shkuar, të dhejtojnë një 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 Përshëndetje të nderuar. Përveç se që kam dashë me thamë, i kam shumë të libri, edhe sa mërë i thamë edhe prezentusit, duhet ma shumë të falderoj, por para se me bëna të falderimin, deshe me thamë atë shpirtish që më bashkë qëtësuar të një libri t'il, që paka shumë është edhe jashtë natyres libra e mi,
kanë qenë kryesisht edhe synimor, edhe problematik, edhe me një temë o historinë ose studimin. Në vitin 1951, kur shkrijuar aviacioni shqiptar, Shqipëria ishte një vend shumë i varfër, kishte sistemin e triskëtimit, kishte 24 km hekurull, 6 pajtone punonin si taksim në qendrën e Tiranës, nuk ishte asë një uzim dhe endes kishte universitet. Shqipëria krijoi aviacionit dhe në vitin 1955 krijoi edhe aviacion reaktiv. Në vitin 1959 në Shqipëri erdhi në aviona supersonik që kishin vetëm pak vite që ishin prodhuar, që ishin shpikur. Ashtë si me thonë sot të Shqipëni me pas raketa që shkojnë në anë. Këta njerës e morën të teknikë, e vunë në shpërzim me shumë sakrifica. Në rrëth, 1000 vetë që ishte aviacioni, 20 vetë e dha në jetën. Këtu janë dy gjanë. E para, njeri u shqiptar, nëse i kriohen mundësit për të kenë i punësuar, mu njoftë me shkencën të arsimohet, ashtë njeri që din me kenë modern, që din me kenë evropian, që din një ado alemanë. Madje, a i din me këta 20 njerës të ndërruar që e dha një jetën, din me tregu dhe si shërbehet shtetit, sepse gjitha arritjet, gjitha ecit për para, dun sakrifica. Ne, shqiptarët, në një farë mënyre, pa mërësi se ndoshta edhe thuhet edhe nuk thuhet libër, në vite e vite në mase nuk kena patur, s'po them udhëheqjen e merituar, por udhëheqjen më të mirë që duhet kishim për me tërgu vlerat tona si komë, si në anën e përtejme, si në kanë të kopimit. Në këtë prizim, kjo mundet tjetë si një kërkesi të gjithë neve, pa me kenë pak me shumë idealista, t'i punërvimi edhe këtyre antivlerave të kohës si qanë korupcioni. Sot, me që anë i gjojnë, në Shqipëri nuk është tur, me kenë hajdu, do mëse nuk është shumë tur. Nuk janë ma ato vlerat që brezit temi, kanë thonë i adja me mos vilte, si janë ato dhe 10 purve të porosi dhe kurani dhe të bimbjes, mos vilte, mos purnomas dhe të bidanve. Sot është trend me fitu, por nga një herë, kur fiton të keshkejnë diken, duhet jetë një fitore pa vlerë. Ata që bajnë sakrifica, janë shumë, ata që din për me dhanë për Shqipërin janë shumë, një për e tyre është dhe rastin që mund ka ba për Shqipërin, a i Preshevës, vetë Preshevë është një krahin në këtë përshqimin tim që prodhon njerës me vlera. Ata drejtojnë edhe sot në Prishtinë, institucionet të rëndësishme, në kulturë, në ekonomi, edhe në politikë. Po kështu edhe në vendin ku janë vetë ata atje. Këto kam dashur të themë që sa do pak të sensibilizojnë atë lexuesin tim, modest edhe të paktë. Jam rreth 10 vjeç, 70 po shkoj. Por, rrëma dhe më ka qëlluar të jemë kaq i emocionuar nga një pritje, nga një vend i largët në distancë e kaq i afërt në shpirt, si që është Prishtina, si që është Kosova, që jena ty gjusat një copet të një tane. Ju falenderoj të gjithë për përgjismojnë, kryoj, mështë. Falemderit Zotri Gjina, për rritë të mësoj, ardhja juaj e ka ndërrukët, institucion kulturor, neve posa që rritë dhe gjithë lecuesit e dashamirët e fjallës e shëruar. Shka të themë, ky libër është i punuar me dashuri, me qëri dhe është një vepër, një dhurat e qëmuar dhe të në duhet për lecuesit. Falemderit gjithëve që kemi ardhë, e kemi ndërru autori i librin dhe në gjitha vetën. Ta kemi jo zbaron, të në vazhdoj koridor për të vizituar me autori. Interesimet e juaja është gjitha kjo autorit në shpo këtë në vetën. Falemderit. Natërisht, qëllimi i librit nuk është përmend një krahin në veçanti, apo një individ, por në rastet kur kanë gjajshmëri, ato përbëjnë një tërsi. Në këtë prizëm, unë do thosha që Lugina Preshevës është në librin tim si një pjesë unike me gjithë pjesë të tjera, veçanisht me një kapitull që e ka titullin Zhgënjime. Në shumë ngjarje, në shumë
vendet tjera të Shqipëris, shoh se ka përgjithsisht një zhgënjim në arritjet që dëshiron të realizoj një pjesë e madhe e popullsisë, në mundësi që mendojnë se ekzistojnë në gjirën e saj dhe në mos arritjet në vendin e dur. Herë nga gabimet tona, herë edhe nga drejtimi I pa menduar mirë I politikës. Unë e kam vizituar krahinë e Preshevës përpara 10 viteve në promovimin e një libri dhe më ka bërë përshtypje të veçantë dashuria për dije e kësaj krahine, më ka bërë përshtypje të veçantë qytetaria e njerëzve, kultura tyre, gjuha shumë e pasër shqipe që përdorin, pa dialektalizma të theksura dhe naturisht e përzirë kjo me një të kaluar historike të lavdishme, bën që kjo trev tjetë aq e rëndësishme. Pa përjashtuar këtu edhe fatin e saj të thuash të vullosur nga vendime, siç është ajo përkatësia e saj shtetërore në Serbi. Në të gjitha ngjarjet që e përbëjnë atë rinjen shqiptare, pothuajse kështu ka ndodhur. Ata që kanë iniciuar një vepër në të mirë të shoqërisë, në të mirë të përparimit, kanë patur një fund herë tragjik, herë dramatik, por herë edhe jo aq të këndshëm, të paktën. Kështu ka kanë rasti edhe I atyre që iniciuan këtë universitet në këndvështrimin tim, dhe mua më është dukur se është një arritje e madhe në një shtet si Serbia, kur edhe librat me poezi redaktohen në Beograd, të arrish kjo lloj popullsie me kaq numër të kufizuar banorësh, të ketë një universitet që jo vetëm flet shqip, po edhe studion edhe arsimohet në nivelet e larta shqip, do të thotë që është simbol I një etje për dituri, për edhe për përparim. Mbyllja saj mundet të jetë e përkohshme, por gjithsesi sinjali është dhënë. Dhe ky sinjal është sinjali I njerëzve që din të shohin ëndrat më dha, din të shohin të nesërmja, din të shohin se si është zhvillimi dhe tendenca europiane një krahine. Preshevë është një krahinë që nxjerr figura të shqyra, Preshevë është një krahinë e emancipuar në këndvështrimin tim dhe pavarësisht përkatësive etnike që janë aty, Preshevë ka një orientim perëndimor. Do të ishte kënaqësi për mua që të vizitoj edhe një herë një krahinë që unë e kam për zemër, por do të ishte mendim madhësi me thënë e kam unë për zemër, s'ka fare rëndësi. Krahina Preshevës, një krahinë që e ka gjithë Shqipëria, gjithë shqiptaria për zemër, edhe në një farë mënyrë ndjen të pafuqishëm të paktën për momentin për ta ndihmuar në atë ngjecje historike që ka në përcaktimin kufitar, në përcaktimin shtetëror. Botimet e autorit Augustin Gjina janë në kështjellën e mbrojtjes, tranzicion në uniformat e blerta, ushtria drejt NATO-s e vitit 2010, ne jemi nga ushtria, migët shqipëtar, 50 vjet punë, 10 vjet debat, ftesa që ndau dy epoka, dilema e votës, aviacioni shqiptar, leadership I shqiptar për mes historis së ushtris, Edip Ohri, legenda e aviacionit dhe shok.